protect the world and the park. No many get in stories. Kjo është pikpikja e korçarëve. Pas atij rivaliteti në fillimin e këtij takimi. E ka nisur sfida. Ka nisur sfida të ndërruar shikues. Gjatë rapit kam përshtypjen se edhe fillimi i takimit do t'i përshpejtojë lëvizjet e tifozëve për të ardhur në stadium. Këtë moment kur duhet ndalur loja. Shë zjarët edhe në fushën e lojës nga tifozët Bardhë dhe Blu. Në të gjithë, drishtë është në tifozë Skënderbeut, aji që është... Ka tifozë Skënderbeut në fushë. Ka sendet e adhura. Janë ultras të Skënderbeut tashmë të cilët hynë në fushën e lojës. Vetëm polis nuk ka aty, të cilët do të ishin të shumë në numër. Është duke u kthyer një shfaqje mjaft të shëmtuar. Rikthehen futbollistët e Tiranës. Një pjesë i Duart Rokasin, pjesë tjetër i kontestojnë. Topi diskutueshëm dhe Sina e rikthen në zotrimin e portierit Orges Shej. Si Tuma. Pasimin e dhënë në kraunë majtë, për Endri Vrapin provon një vertikalizime, ka ndalur Dushku. Kamru Neples, kërkot Bekim Bala, shumë i fort pasimi dhënë për 20 vjeç. Gilman Lika, topi dërguar për nga zonës, ka një mundësi Kamerun Neples. Dhe topi në zonë për Bekim Balën, ka patur sinjalizim më parë për një pozicion një ashtloje. Sinjalizim e nësorit, Gjësim Koka. Të shumë në një cilin. Një momenti që futbollistët janë rikthyer në fushën e lojës. Gabon, Nathan Arapi. Duel me Kamru Neple, e di këtë një. E di këtë Gilman Lika. Kamru Neple. Edhe dhe Gilman Lika, dalje e sakë dhe portierit. O kësë që i. Përgonë shërbe, Sina. Taku. Heple. Topi i në zonën dhe i dhe për taku, në bydha apsiren, ole lesi. Shkëmbi. Për dhe fëlluzin gjërë dhe në qemë vestik në Skënderbeun. Përimit të fakut. Arapi. Do të ti nga këndi.
Taku. Heples. Prete a Frimine, Juliana Matai. Tia Matai, Eddie de Heples. Bien que crossim, topic tuyo en ataco de Dalia, portier de Orgesche. Arinta evitó en un momento vestido por Skander Beon. Arapi. Drete en el duerte, portier. Ionica. Kjo është ndryshe pa qasë në parë, Orges Shej. Gilmanica, Gentiamucha, Bekim Bala. Edi, edi, passimi në kreun e majt. Gilmanica. Heple. Shikone top të umbur në këtë moment nga ana e Renato Rapit. Jepi muzikën të sumi skuadrës së Tiranës dhe shikone hapsirën. Kamër me ple. Në jetë zonës kërkot Bekim Bala. Bën diçka gabim ushtri nga Bahamas. Maksimalisht fair play sfida në rrë shikues kretë të kundërt me të tablot krijuar. Amataj. Mucha. Ka më kohë dhe jo dhe sjerëzimi i kryesorit e Lea Jogji. Kullë pisa e parë në stadionin Skënderbeu në finalen e Superkupës së Shqipërisë. 0-0.